Po çfarë kapaciteti me durë në xhep, o burr. Po veç do të me ikë sa të mujna. Kush do me liftu, Albin Kurti shkon për Norvegji, atje e kocikë në grunë. E ne do të me pasi shembul. A dhe mja shojnë, gjithë tjertë, edhe Albin Kurti, ataj popull frikacak, a dy që shenë të fortë, veç kur marrin drogë dhe pinë. Albin Kurti po thotë që Serbia po përgatit sulm me treja ndaj Kosovës. A kemi kapacitet me mbrojt venin? Po çfarë kapaciteti me durë në xhep, o burr. Po veç do të me ikë sa të mujna. Se po s'ki... Po që s'kemi rini që luftat? Ku? Po që fari një rini me një anar po ikin krejt. Kush do me liftu, Albin Kurti shkon për Norvegji, atje e kocike në grunë, Vjosa shkon për Australi, atje shpi në kohë. Kush me mistu, fukara e shkrejt. Qitasi... A po tut një ju? Ju, Allah, s'po tut në se na këna provu edhe 98-99, këtu e na konë, ju këna dalë për bolë, po kë qyshpi pe thirë Serbinë më arru me sulmue, e jem, kjo është veç onër, onër e tina. Po përmen që këpo e thirë, pak Serbinë po e ngutë? Po normal, normal, vetë po dënë mi pru. Pa, nështë asë ata së kanë qepë, po vetë po dënë mi pru mi shti, edhe që se kanë në shkru atë letre në ke po. Katri veseri ka pasonë, ti ki mi pru Serbinë Kosovë edhe e prunit. Po thu që po dolin fjallët e ti? Po krejt, krejt, gërëm për gërëm. Qysh ka thonë Kadria, që ashtu për derë. Albini është njëri për njerëzve që e ka përjetu luftën. E ka përjetu edhe burgun, e ka përjetu këshia të burgut. Bile thonë që ka përjetu në mënyrën më të keqe të mundshme. Dhe më thonë e kanë shkatru të ora, mirë për nuk është dorëzu. E ne duhet me pasi shembul. A dhe mja shojnë gjithë tjertë edhe Albin Kurti në më gjithë që disa përmënohen me dhe që është me anashkalu, mirë pa e ka marë pjesë. Ajo është ekspozu, ndaj rreziku. Gjithë mundi ka qenë bashkë me dëmdëmoshën atë partjën kontë rrezikum dhe kanë mujë që bia mi marë kur do. Edhe ata kanë ditë, përnda ata kanë pas një trim një të modhe, edhe ajë tash nuk dojnë me pa popën e vetë, po me shku që ashtu si qenë në rrush dikush që shmenonë, dojnë me të regu që rreziku në kemi duhet mu bashku, gjithë me konë bashkë. E vetëm ashtu mui minajt ka shi Serbia. Jo nuk një evni, se apë gjënë frikë për gatak. Unë kom punu me ta, ataj popull për gatak. A dy që shënë të forta, veç kur marrin droge dhe pijin. Se me bo me se marrë droge më pijin, ata ikin për te, për se qëri të mi ikin, se nuk janë ata të forta që shënë menonë, ose që shënë dikush menonë. Ata janë shumë për gatak. Mirë po më qenë që janë ma shumë, ma traumatosë, njerë që kanë frikë. Për nëjëshe, me najë stojikë që është dhe të rrimë, që është duhet me najët, ata zgëzojnë më afru të kofini, ata mujnë veç me armë, si Rusia, me gjujtë. Për nëjëshe, më balafaqu me shqiptarët të zgëzojnë atë. Për ne kemi pas kapacitet me anis luftës dhe kërës kemi pas kur gjë. Jo, disa njerët, dvullnetit mirë në konë, kanë dash me nëzitë dishka, si për shemull i paharushmi, Ademja Shari me familjen e tine, ata ka njësës që më varë për kërkujnë, vetë. A kemë së dërini në është në që luftonë për të njësë? Po, ka edhe s'ka. Kërka jo është dëshirë personale njërëzve, po duhet me pasë në djene e kumëtare. Në nëse do të ndodhë dhe edhe unë, sigurisht, bashkë me djemë të rejë, kësha më bëshku me luftu për vendin të. S'po përgjumë një? Jo, asë pak. Për shka dhe të vëjtëshim qëtuose që atje, ose dhe të vërëzoheshim qëtuose që atje, përndaj ma mirë se me mbrojt venin e vetë, nuk ka kur gjo. Albin Kurti po paralajmërën që Serbia po përgatit sulm me treja ndaj Kosovës. A kemi kapacitet me mbrojt venin tonë? E përshka na jena këtë që? Po qysë s'kena? A po tut një? Jo. Me qinda vjetë se ne ka marë, kur se ne mera petë. Që po boni mera kë? Po thua? Aj. A kemi rini në shto që është të gatshme për... Krejt janë të gatshme ata, këthejhen ata për një ditë kur të këtë nevoj. Falendiri që. Ska përse. Albin Kurti përdo që Serbia po përgatit sulm me treja ndaj Kosovës. Apo me ndoni se kemi kapacitet në shto me mbrojt venin e se veç vjetë puna dhe vjetë? Po besoj se po, se Albini përdesa është i garantuar diçka të bukur ka. Po thot që Serbia ka me ardhë prapë në shtë Amerikë? Ja, ja, me s'ka...
Ne kemi Evropën, në ndimon Evropa, NATO, Shqipria, s'ka, ne të ashtë. Pre nga vendi ju? Nga Berati. Nga Berati. Për shka ka arë sot në Kosovë? Ka arë për festa. Për festa? Për festa, vish pesher. Po thuhet që ka me obo liberalizimi për Kosovën mas një janë? Po, po. Po javlen me në shru këtë vend këtu ajo? Ja, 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 ja. Nuk duhet qërë vendi. Me viza mund të ishti, tek një miku jo, tek një vlat, tek një motër. Vete dëri, mija, a vijen prap. Tarë që është vendin e gjinat, së kuptim ka që e u fito liria. Shku që duhet të punojnë për vendin ton, t'i shërbem atë dheut ton. Ska rrug tjetër. Se pasaj, bje pasaj, kotë që fitojnë lirin pasaj. Kotë që e kena luftë? Kotë.